Pse po përmendet jeta fizikisht aktive apo pasive, edhe ushqyme, të ushqyre të shëndeshëm apo tjetra jo të shëndeshëm, pse ka ndikim në shëndet një njerë jutë? Shumë ka ndikim. Pikrisht këto dyat, mos përmendim edhe faktor të tjerë, po këto janë ato të cilat e prishin atë ekwilibrin, atë mirëqenjen, biopsikosocialit njerëzit. Hmm. Tham se njeriu Zoti ka kriju nga dy ato dy komponenta shpirtërore dhe trupore. Okay. Tash, uh, nëse trupin e ushqejm mirë, e mbajm mirë, shpirti do të ketë një streht të mirë edhe do të ketë atë rahatin e vetë. Shumë bre thjeshtë që na po e marëm jetën e zakonshme. Okay. Nëse kem do, nëse i sigurojmë kushtet e mirat jetës, mm -hmm. sigurisht do të jetoj ma rahatë shumë. Po nëse s'ki kul mikri si duhet, të rjell uje, fëtofte këto, ti s'do t'jeshtë ratëshëm. Edhe shpirti, se ka trupin, se ka të vendin që, që qëndran si duhet, nuk do t'jeshtë i ratëshëm. E kur s'ka harmoni me s'këtyne dy komponente, atërveç prit, prit e kiametin, prit e telashe të mlaja shëndetsore, qoft në vetë vetën e vetë, po pa. dhe në raport me familjen, me shoqrin të ati personi.